Kriza e përgjithshme që u shkaktua nga rritja e çmimeve të produkteve ushqimore, derivateve të naftës, energjisë elektrike, ka prekur direkt në xhepat e qytetarëve. Megjithatë, ata mbase mund të kursejnë në gjëra luksi, por gjërat elementare patjetër duhet blerë. Andaj edhe tregu i qytetit në Gostivar sot ishte në mas të madhe i gjallëruar nga vizitorët. Oferta përmbante shumë llojshmëri produktesh me cilësi të lartë dhe para së gjithash me çmime që shënonin ulje në krahasim me javët e kaluara. Kështu deklaruan tregtarët, të cilët konstatojnë se kriza e ka bërë të veten, por se tregu i sotëm dhe ulje e çmimeve u kishin sjellur lëvërdi. Mërë, elhamdulillah për Zotit, tash mall ka plot, njerëzit besoj të jenë kënaqur. Çmimet janë stabilizuar shumë, çka më thonë tjetërse. Se kriza. Po çmimet që domatja 40, rozja ki e 50, specin ki e 70, në 50 në valet klasifikimi, kumpiri 3 kg 100, mendoj se është korekt, a çmimet tjera janë katastrofë, valla, si me karburante të gjojët tjera, katastrofë, s'ki e që ka bojnë. Me javën e kalume janë çmimet janë të vëliqme, nuk janë shumë shtrend, janë normal. Për shembull, sa janë? 3 kjell janë 10 miliard, specat janë kjella është 5 miliard. A blenjë njerëzit? A blenjë. Blen, ama normal blen, nuk blen shumë. Kriza është shumë kriska. Për te për kriska, s'ka njerëzit pare, po blen, nga ma pak blen, e në mali prishet. Krasajta 3 kg 100 dinar, ki e kumpirat 3 kg 100 dinar, specat 50 dinar, ki e domate 3 kg 100 dinar. A blen njerëzit? Blen, kush i duhet, normalisht nuk blen. E për konsumatorët, çmimet, edhe pse të ulta në krahasim me javët e kaluara, thonë se buxheti i dobët familjar i detyron të blejnë vetëm gjërat e domosdoshme. Disa madje potencojnë faktin se migracioni e ka bërë të veten dhe se numri i antarëve nëpër familje ka ngelur i vogël, për të mos thënë vetëm nga babai dhe nëna plak që kanë ngelur për të ruajtur shtëpinë. Për rjedhoj, ata blejnë në sasi të vogla edhe produktet ushqimore sepse nuk ka kush i konsumon. Aty këtu takuam edhe ndonjë mërgimtar, që po ashtu thonë se e kanë ndjerë pasojën e krizës së përgjithshme, përfshirë edhe ata që në ditë harxhonin aq sa këtu paguhet punëtori për një muaj. Kush ka pare me e kush nuk ka, keq është. Inshallah vjen më mirë, inshallah po vjen. Ju çka keni dalë të merrni? Po patate, domate, të gjithë çka na duhet për shtëpi. Diçka marim, diçka smarim, e në qështu ka përsen pak. Shmimit, jam pak shtrejnë, man... ka njërzit, ka një pare, mësë më zhjithë. Sot ka në krasim e javën e kaluar, ka pak lirime, po me gjitha të shmimit janë të shtrejnëta, qytetarët si kur vë mungojnë parat, edhe vërejt ajo se numri qytetarëve është zvogluar pazar, edhe njerëzit i shesin, që nuk ka qene zakonshme për këtë periud. Ama sendet elementare, disa çmime ka ra, ma letë marim frim, krasi me javën e kalu. Për ne si jemi gurbeqit, e mban prap, ama për këto të vendit, ka pak dalimi, është rondë është për këto. Kje, ndjekën 100 frankën e prishën, mra paskije, me njëherë duhet qeter prishish. Kur për ne, unë komerë që 4 ditë, 500 franka, s'ko mora asë gjojë e di, asë një sencëll për të honken e që kemi, a për që shbojnë të këto, ne kemi mësohu më dorën, derdhen e, pare të pjot, ama këto, zoti unë deftë, nuk di që të rëzën që të thamë. Nuk sot, për herë, këto shmime në altë të tepër. Tepër në altë, a? Tepër në altë, me në rogë problemo, shumë rogë ka jetë, edhe për rrimin e në telefoni, që është roga është. Kujtojmë se Marta është ditë tregu në Gostivar dhe e njëjta e sjellë gjallëri qytetit në krahasim me ditët tjera të zakonshme. Krahas qytetarëve të Gostivarit, ofertat në treg vinë për t'i ndjekur edhe banorët e vendbanimeve për rreth. Megjithatë, edhe kjo ditë nuk e ka rëndësinë e dikurshme sepse numri i madh i tregjeve të vogla që çdo ditë ofrojnë mall të freskët dhe çmime të arsyeshme, në mas të theksuar e kanë zbehur rëndësinë e tregut të së martës. Kujtojmë se te tregu në Gostivar, përveç pjesës ku janë të ekspozuara pemë dhe perime të freskëta si dhe produktet të tjera bio, ka hapësirë të veçantë ku shiten veshmbathje të ndryshme që kryesisht sillen nga Turqia dhe shiten me çmim më të lirë në krahasim me çmimet e shitoreve të qytetit.